Ai drejton kompaninë e mirënjohur në tregun imobiliar në Shqipëri, Billion G&G Group. Kjo kompani mishëron identitetin shqiptar, një shkrirje e inovacionit, integritetit dhe bashkëpunimit. Slogani i tij, Besim, lehtësi, sukses. Një premtim dhe angazhim për të udhëhequr me besim të palëkundur, për të thjeshtuar procese të ndërlikuara dhe për të përfunduar me sukses çdo bashkëpunim me klientët e tij të panumërt. Billion G&G Group është themeluar nga dy vizionarë, zonja Suela Dinella dhe zoti Gjin Gjoka. Ai është një nënshtetas amerikan me përvojë të pasur dhe leadership në industrinë e real estate. Është njëkohësisht një investitor dhe sipërmarrës i pasurive të paluajtshme. Billion G&G Group fiton çmimin për shërbimin më të mirë real estate në Shqipëri nga CCIT Awards për vitin 2024. Ky çmim është një vlerësim i shkëlqyer i punës së palodhur dhe angazhimit për të ofruar shërbime të shkëlqyera, duke garantuar përvoja të jashtëzakonshme dhe sukses të sigurt për çdo klient që bashkëpunon me Billion G&G Group. Si një nga themeluesit e Dhomës së Biznesit të Diasporës, Billion G&G Group Real Estate parashikon një të ardhme ku ndikimi i kësaj kompanie shtrihet përtej kufijve. Zonja dhe zotërinj, mirëpresim në skenën e Krishtlindje në Tiranë 2025, biznesmenin shqiptaro-amerikan, zotin Gjin Gjoka.